Mungesa e mjekëve specialistë në përrethe është një problem që pritet të gjejë zgjidhje në fillimin e muajit tetor. Zotimi është bërë nga ministri i Shëndetësisë Ilir Beqja gjatë fjalës së rastit, teksa inspektori qendrës shëndetësore të instaluar në doganën e Kakavijës. Beqja shtoi se Ministria e Shëndetësisë ka gati projektin për inicien e specializimeve për mjekët, ku prioritet do t'i kushtohet sidomos mjekëve kardiolog, pediatër dhe reanimator. Unë besoj se është e rëndësishme që në radhë parë spitalet tona rajonale të funksionojnë në mënyrë të plotë. Kemi boshllë që në specialitete të ndryshme, praktikisht në të gjithë Shqipërinë jashtë Tiranës mungojnë rreth 300 mjek specialist. Pas një periudhe 3 vjeçare me specializime të mbyllura, besoj se në tetor do të rihapen dhe sigurisht prioritet do të kenë përgjithsisht plotësimet e boshllëqeve më të mëdha. Ndërkaq qendra shëndetësore janë çelur edhe në portin e Durrësit dhe pikën kufitare të Kapshticës.